Shikuesa ABC News ju përshëndes, jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën Breaking News, ku do të shohim zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Do ta nisim këtë edicion me disa lëvizje dhe emërime të bëra në Policinë e Shtetit. Është drejtori i përgjithshëm Ilir Proda, i cili ka firmosur disa emërime të reja, po ashtu ai ka refuzuar edhe dorëheqjen. Do të mësojmë në këtë moment se për kë bëhet fjalë. Do të jemi me kolegen Bleona Prengzaj. Bleona, flasim fillimisht për lëvizjet e reja apo emërimet e reja në poste drejtuese në Policinë e vendit. Ku ka ndodhur, ku janë? Po, Fabiola, kreu i Policisë së Shtetit Ilir Proda ka firmosur disa emërime dhe disa ndryshime të reja në disa drejtori vendore të policisë. Fillimisht, kryepolici Proda nuk ka pranuar dorëheqjen e drejtorit të përgjithshëm të drejtorit të policisë së Elbasanit Fatmir Hoxha. Kjo ka ardhur për shkak të rezultateve të arritura në fundin e vitit 2025 në drejtorin vendore të policisë Elbasan. Kanë qenë sipas drejtorit të përgjithshëm policisë së Shtetit Ilir Proda rezultatet të larta, ndaj kjo është arsyeja që ky i fundit nuk ka pranuar edhe dorëheqjen e Fatmir Hoxhës. Me këtë lëvizje në fakt kemi patur Fatmir Hoxha do të vijojë detyrën si drejtori i policisë vendore në Elbasan. Nga ana tjetër janë bërë edhe disa ndryshime dhe emërime në disa drejtori vendore të policisë në qytete të tjera. Bëhet fjalë për Vilson Bala, i cili është emëruar drejtori i drejtorisë vendore të policisë së Korçës, ndërkohë Islor Islami është caktuar përkohësisht drejtori i drejtorisë vendore të policisë Lezhë. Ndërkohë nga ana tjetër kemi patur edhe një emërim të ri, bëhet fjalë për Afrim Tolën, i cili është caktuar përkohësisht drejtor i drejtorisë vendore të policisë së Durrësit. Këto kanë qenë disa nga ndryshimet dhe emërimet e fundit të marra nga kreu i Policisë së Shtetit Ilir Proda. Kujtojmë që kemi patur edhe ndryshime të tjera disa kohë më parë, ndërkohë ditën e sotme kemi patur edhe këto 3 ndryshime, por nga ana tjetër edhe refuzimin e dorëheqjes së Fatmir Hoxhës. Mirë, e kuptojmë. Ishim në këtë raportim të drejtë për drejtë me kolegen Bleona Prengzaj. Java nisëm me ndalimin e shirave dhe ulje të ndjeshme të temperaturave që në zonat malore kanë arritur disa gradë nën zero, por në Fier ende nuk ka kaluar rreziku i përmbytjeve nga semani në disa fshatra. Cilat fshatra janë në rrezik, do të mësojmë në këto momente, do të jemi me kolegen Valbona Davidi. Valbona, ka ende rrezik në disa fshatra të Fierit, tashmë është semani ai që rrezikon shumë banesa aty apo jo? Për cilat fshatra bëhet fjalë? Bëhet fjalë, Fabiol, për disa fshatra në disa njësi administrative, të cilat sipas emergjencave civile, pra janë fshatra të cilët mund të rrezikojnë përmbytje të banesave, sepse aktualisht ne kemi të bëjmë me përmbytje, pra semani ka shkaktuar përmbytje brenda argjinaturës në sipërfaqe tokash bujqësore, në të mbjella, por edhe ekonomi bujqësore, ndërkohë që rreziku sipas emergjencave civile nuk ka kaluar për fshatrat Belin, Kallë, Brostar, Mujalli, Grecalli dhe Petov. Çfarë do të thotë që pavarësisht se ujërat e lumit Seman aktualisht janë brenda argjinaturës, gjithsesi sasia e madhe e ujit që ka vërshuar në këto sipërfaqe apo në këtë hapësirë është e tillë që mund të shkaktojë në disa pika të argjinaturës çarje të saj apo të kalojë mbi argjinaturë, megjithse vërshimet apo shkarkimet nga hidrocentrali i Moglicës në lumin Devoll që vijnë nëpërmjet lumit Seman këtu në territorin e Fierit, janë në ulje. Pavarësisht kësaj, duket se sasia e ujrave është e tillë që mund të shkaktojë në një moment çarje të argjinaturës apo të kalojë mbi argjinaturë, duke shkaktuar në fakt atë që i druhen të gjithë përmbytje të banesave jashtë argjinaturës. Pra kemi të bëjmë me zona të banuara të cilat rrezikojnë aktualisht jo nga prurjet, por nga sasia e madhe që ka mbritur deri mbrëmjen e djeshme. Duhet të themi se vërshimi i lumit Seman ose rritja e nivelit të lumit Seman deri mbrëmjen e djeshme ka qenë e tillë saqë i vuri patjetër në gatishmëri ekipet, por edhe banorët, dhe u diskutua për një evakuim të mundshëm, veçanërisht këtu në Brostar Ura, ku ndodhem aktualisht, por vetëm pak e ndau situatën kur nisën të ulen shkarkimet.
dhe që rreziku kaloi. Pra rreziku i daljes së ujrave që shihni pas meje mbi argjinaturën ku u ndodhem aktualisht, ka kaluar që prej mbrëmjes së djeshme. Megjithatë, situata vazhdon të jetë kritike, veçanërisht për zonat e përmbytura, sepse kur flasim për zonat e përmbytura në këtë territor që përfshin në fakt 3 bashki, Fierin, Patosin dhe Roskovecin, është një sipërfaqe e konsiderueshme prej qindra hektarësh tokë bujqësore e përmbytur, me kultura të ndryshme bujqësore të përmbytura, dëmet janë të pallogaritshme sa i takon kulturave bujqësore, por edhe ekonomive të tjera bujqësore, siç janë komplekset blegtorale, të cilat, pavarësisht se nuk kanë patur dëme në krerë baktish apo të gjedhve, kanë pasur dëme të tjera në ushqimin apo bazën ushqimore. Gjithsesi, Bashkia e Fierit ka komunikuar që prej ditës së djeshme se ka një vend, le të themi, strehim për gjën e gjallë, për gjithë fermerët që duan të largojnë bazën ushqimore apo edhe gjën e gjallë. Pra janë marrë masa për të shpëtuar edhe gjën e gjallë në të zonat e përmbytura. Shumë e qartë, Valbona, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë. Dhe në këtë moment do të shkojmë për të ndjeku po drejt për drejt një aktivitet ku i pranishëm është kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministra Belinda Balluku, në fakt do të flasim për parkun eolik të Tropojës. Përsa i përket zhvillimeve energjetike. Një projekt që lidhet me energjin, por mbi të gjitha dëshmon qartë strategjinë tonë afatgjat për zhvillimin e qëndrueshëm dhe përgjegjësinë ndaj brezave që do të vinë në vendin tonë. Parku eolik i Tropojës nuk është thjesht një investim energjetik. Ai është një simbol i transformimit që po përjeton Shqipëria, një transformim drejt një ekonomie të qëndrueshme, më të fortë dhe më të hapur ndaj inovacionet. Ky projekt dëshmon se sektori energjetik shqiptar po hyn në një fazë të re, ku investimet private dhe investimet e huaja direkte po shndrohen në motor të rritjes fal partneriteteve serioze dhe vizioneve afatgjata. Shqipëria po kalon nga varësia, pothuajse e plot nga hidrocentrale deri para pak vitesh, në një model modern të balancuar energjetik, ku diversifikimi i burimeve nuk është më një zgjidhje, por është domosdoshmëri strategjike. Ky tranzicion nuk është vetëm një ide apo premtim. Është një realitet që po merr formë çdo ditë, i matshëm me shifra konkrete, i matshëm me megavator, që ndryshojnë hartën energjetike të vendit. E kemi nisur këto rrugtim të gjatë në vitin 2018, kur për herë të parë qeveria shqiptare filloi të fliste për një strategji që do të bazohej mbi diversifikimin e burimeve. Jo më varësi nga kushtet atmosferike të motit, jo më varësi nga hidrocentralet e ndërtuara gjatë kaskadës së Drinit, apo edhe ato të jugut, pavarësisht se tashmë nuk i përkasin stokut të hidrocentraleve shtetërore, por një skem e re energjetike e cila do të bazohej mbi diversifikimin, mbi krijimin e burimeve alternative, ashtu siç ishin ato të energjisë diellore, por më pas edhe ato eolike. Ky tranzicion nuk është vetëm një ide apo një premtim, ai është një realitet që po merr formë çdo ditë, i matshëm me shifra. Investimet e huaja direkte janë treguesi më i qartë i besimit në stabilitetin ton ekonomik dhe padyshim institucional. Sot ky besim në Shqipëri është i dukshëm dhe i matshëm, pasi vetëm në kohët e fundit, në vitet e fundit, mbi 1.5 miliard euro investime private janë angazhuar ose janë në proces në sektorin e energjisë, kryesisht në burime të rinovueshme si energjia diellore dhe ajo e erës. Gjithashtu edhe disa hidrocentrale me impakt të ulët mjedisor. Gjatë këtyre viteve, në tërësi në sektorin energjetik shqiptar janë angazhuar mbi 2 miliard euro investime private të përqendruara në burimet rinovueshme dhe sot kemi mbi 700 megavator kapacitete të reja gjeneruese private fotovoltaike të instaluara dhe që ndodhen në operim, si dhe 400 megawatt kapacitete të shtuara vetë prodhuese. Kemi gjithashtu një portofol projektesh që në vitet e ardhshme pritet të çojë kapacitetet e reja prodhuese të rinovueshme të vendit më tej se 1500 megavator me teknologji fotovoltaike dhe eolike.
Gjithashtu kemi mbi 1600 megavator kapacitetet të reja depozituese në fazë studimi dhe vlerësimi financiar. Vetëm në energjinë diellore, Shqipëria ka kaluar nga projektet pilot me impiante të shkallës së madhe. Parku fotovoltaik i Karavastas, një nga parqet më të mëdha në rajon, i cili tashmë prodhon 140 megavator kapacitet të instaluar, është sot një nga projektet që e bën Shqipërinë krenare dhe e kthen në një model për të ndjekur në të gjithë rajonin. Në energjinë e erës, për herë të parë në historinë tonë energjetike, Shqipëria po hyn në fazën e realizimit të projekteve konkrete. Nëpërmjet projektit të kompanisë amerikane CWP, me kapacitet të pritshëm për të instaluar 600 megavator. Kjo nuk është një rastësi, nuk është një rezultat i një politike të pastudiuar, vjen në bazë të një strategjie dhe për të thënë të drejtën kur vijnë tek parqet eolike, dua ta them këtu dhe dua të përgëzoj CWP-n për të gjithë intensitetin me cilin ka punuar, për bashkëpunimin që ka pasur me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë dhe padyshim edhe për vështirësitë që ka hasur gjatë punës, pasi duhet të thënë që parqet eolike kanë një vështirësi më të madhe gjatë studimit dhe padyshim gjatë ndërtimit të tyre. Qoftë kjo për shkak të zonave, korridoret e erës në Shqipëri ndodhen mbi lartësinë 120 metra, pra flasim për zona kryesisht kodrinore dhe mbalore, por nga ana tjetër duhet pasur parasysh që për të ndërtuar një projekt të tillë ka nevojë për një kohë ngjizje që quhet koha e studimit 4 stinore, ose ndryshe 12 muaj. Pra janë projekte të cilat kërkojnë një kohë të gjatë implementimi, studimi, por nga ana tjetër, sigurisht, pasi ato ndërtohen ashtu siç duhet dhe me gjithë studimet e duhura, kanë impakt të jashtëzakonshëm në energjinë dhe si rrjedhojnë në ekonominë e një vendi. I gjithë ky diversifikim na bën më të qëndrueshëm ndaj ndryshimeve klimaterike, që për të thënë të drejtën kohët e fundit kanë qenë dhe të prekshme. Unë këtë takim sot, këtë event sot, shpresoj që të jetë një augur i mirë edhe me diellin që ka dalë, pas një 10 ditëshi shumë sfidues në të gjithë Republikën e Shqipërisë, që sigurisht ka të bëjë me rreshtet e shiut, ka të bëjë me prodhimet e hidrocentraleve që ne kemi në të gjithë vendin, por mbi të gjitha ka të bëjë me ndryshimet klimaterike, pasi ka prekur të gjithë rajonin. Projekte që po zhvillohen nga kompania CWP është shembulli i qartë i qasjes që qeveria shqiptare ka ndaj energjisë të rinovueshme dhe ekonomisë qëndrueshme. CWP është një kompani lider në energjinë e rinovueshme në Europën juglindore dhe angazhimi i saj në Shqipëri do të sjellë veç tjerash edhe përvojë të pasur dhe eksperiencë globale të projekteve të këtij lloji dhe të kësaj shkalle. Me afro 6 gigawatt kapacitete energjetike të zhvilluara ndërkombëtarisht dhe një portofol projektesh në zhvillim me një kapacitet të kombinuar prej 7 gigavatorësh në të gjithë Europën juglindore, CWP prezantohet si një garanci e fortë për një histori të re suksesi me parkun eolik të Tropojës. Këto investime private kanë një impakt të drejtë për drejtë në sektorin energjetik shqiptar, duke kontribuar në rritjen e prodhimit vendas të energjisë, ulin varësinë nga importet, veçanërisht në vitet e thata, përmirësojnë sigurinë energjetike të vendit dhe në të njëjtën kohë këto investime private nuk janë thjesht projekte energjetike. Janë investime që krijojnë vende pune, investime që sjellin teknologji dhe padyshim transferojnë know-how, investime që rrisin të ardhurat dhe fuqizojnë ekonominë lokale. Nëse do ta shikonim këtë si një komponent të zhvillimit të sektorit, Shqipëria sot po investon shënsishëm në linjat e transmetimit. Linjat e transmetimit të Republikës Shqipërisë tashmë lidhen me të gjithë fqinjët tanë, duke shpresuar shumë që tashmë që Shqipëria pothuajse e ka përfunduar të gjithë linjën që shkon në drejtim të Maqedonisë Veriut dhe shpresojmë shumë që të njëjtën gjë të bëjë edhe shteti i fqinjë dhe ta sjellë sa më parë linjën në kontakt duke krijuar kështu pra vijimësinë e korridorit të 8, Shqipëria është një nga vendet më mirë të lidhura në sistemin e transmetimit që i jep kështu një garanci investitorëve të huaj se duke ndërtuar
parqet e tyre eolike apo fotovoltaike në Shqipëri, ata e kanë të garantuar tregun e lirë, jo vetëm Ballkanas, por edhe atë europian. Sektori energjetik është gjithashtu një motor i qartë në ecurinë drejt integrimit të vendit, si një nga sektorët më të vlerësuar nga organizmat e partnerët ndërkombëtar, duke klasifikuar Shqipërinë si të parë në nivel botror për qëndrueshmërinë energjetike, si dhe një nga sektorët me ecurinë më pozitive të vlerësuar në raportin e progresit të Komisionit Evropian të vitit 2026. Dua të them qartë se qeveria shqiptare është e vendosur të vazhdojë mbështetjen për investime private në kapacitete të reja gjeneruese, veçanërisht ato që janë të qëndrueshme, të përgjegjshme ndaj mjedisit dhe ndaj komuniteteve dhe të integruara me tregjet rajonale dhe europiane. Ne nuk po flasim më për plane në letër, po flasim për megavator të instaluar, për miliarda euro investimet të huaja dhe projekte që funksionojnë në teren dhe që vjelin avantazhet e një shteti i cili e ka të garantuar që prodhimi i tij energjetik vjen nga burimet të rinovueshme. Përjedhoj edhe taksa e karbonit, që produktet energjetike me origjinë shqiptare e përllogaritur nga Komisioni Evropian është 0. Kjo sepse Shqipëria ka investuar në mënyrë të zgjuar dhe me politika të qarta që garantojnë integrimin e tregut energjetik në atë europian, të një sektori që ka garanci se do të zhvillohet në mënyrë të qëndrueshme. Të dhënat e sistemit energjetik sot në të gjithë segmentet e tij tregojnë ecuri pozitive dhe rezultate konkrete të politikave sektoriale. Humbjet në rrjetin e shpërndarjes, krahasuar me vitin 2013 kur ishin mbi 45%, kemi mbyllur vitin 2025 me 16.9%. Niveli i arktimeve në furnizim është 100%, krahasuar me vitin 2013 kur ishte 90%. Kapacitetet gjeneruese janë shtuar me 1500 megavator, krahasuar me vitin 2013. Prodhimi i energjisë në vend vijon rritjen e përvitshme, duke siguruar gjithnjë e më shumë mbulim të konsumit vendas, i cili është rritur në mënyrë ekspansionale, jo vetëm për shkak të industrive të cilat vazhdojnë të përdorin Republikën e Shqipërisë energjinë elektrike, por edhe të njësive të reja të banimit që tashmë ngrohjen e kanë me sisteme teknologjike të modernizuara. Ndërprerjet e energjisë elektrike janë në minimumin historik të tyre, zakonisht avarit duan vetëm disa minuta për të rikuperuar. Përgjithësimi teknologjik i rrjetit të shpërndarjes vazhdon rregullisht në zonat qendrore dhe ato rurale. Rehabilitimi i plot i heceve në kaskadën e Drinit, pra hecit Koman dhe hecit të Fjerëzës dhe të Baut të Dejës, vazhdojmë me të gjithë negociatat për sa i përket lidhjes kontratave financiare me partneritetet e huaja. Investime në transmetim synojnë ngritjen e një rrjeti jo vetëm toksor, ashtu siç e kemi deri më sot, por edhe një rrjeti në New York për të na lidhur direkt me Europën përmes Italisë, dhe studimi i teknologjive të reja, padyshim, dhe pompat hidrike, ato që ne i quajmë pumping system, të cilat parashikohen edhe për kaskadën e Drinit, por edhe në zonën e Moglicës, pra dhe nga Shtatkrafti, një kompani tjetër ekselence që operon në Republikën e Shqipërisë, do të rrisin kapacitetet tona produse me 1600 megavator të tjera. Dhe çka është më e rëndësishme, është parafrimi ligjor i ligjit të sektorit, i cili është pjesë e kapitullit 15 të negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ne nuk po ndërtojmë thjesht projekte për të sotmen, ne po ndërtojmë themelet e një sistemi energjetik që do t'ju shërbej dekadave që do të vinë, do t'ju shërbej brezave që do të vinë, një sistem që vendos në qendër qëndrueshmërinë, furnizon ekonominë dhe na afron çdo ditë e më shumë me objektivat tonë europian. Në mbyllje dua të shpreh mirënjohjen time të veçantë për kompaninë CWP, për besimin e treguar dhe kontributin e saj konkret në ekonominë shqiptare, për durimin dhe punën e përbashkët që kemi bërë gjatë këtyre 2 viteve, dhe dua t'i garantoj se Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë padyshim do të jetë në krahun tuaj, ashtu siç ka bërë në këtë rrugtim të gjatë, tani me marrjen e autorizimit për nisjen e fazës konkrete të ndërtimit të parkut eolik të Tropojës prej 600 megavator prodhim. Një falënderim si shert gjithashtu shkon
për të gjithë partnerët tanë ndërkombëtar që kanë mbështetur reformimin e sektorit energjetik, veçanërisht për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për angazhimin dhe nxitjen e vazhdueshme të investimeve amerikane në energji, si dhe për të gjithë suportin e posaçëm për këtë projekt për cilin jemi mbledhur këtu sot. Projekte si parku eolik i Trobojës janë dëshmia më e qartë se Shqipëria nuk ndodhet më në fazën e premtimeve, por në fazën e rezultateve konkrete. Rezultate mbi të cilat mund të mbështetet me besim çdo investitor i huaj në vendin tonë. Shqipëria është një vend i hapur për investime serioze dhe partneritete strategjike. Shqipëria është një partner i besueshëm dhe Shqipëria po ecën me hapa të sigurt drejt një të ardhme energjetike të qëndrueshme, të fortë dhe europiane. Do të ftoja këtu tani presidentin e CWPIS për Europën për t'i dhënë autorizimin, certifikatën dhe për t'i lënë edhe rastin për të folur për këtë projekt që për shqiptarët ka një domethënie. Faleminderit. And I hope that you will do your best and we will be by your side. Thank you very much. I can't read Albanian, unfortunately, so I... Fakesisht nuk arri dot të lexoj në dëgjuar shqipe, por jam i bindur që çdo gjë është okay. Është një kënaqësi e madhe për mua të jem këtu sot, që të marr këtë moment kaq të rëndësishëm për projektin ton. Do të them dy fjalë, vetëm shumë pak fjalë, nuk do të zgjatem shumë. E para, do të doja shumë të falenderoja zotin kryeministër, zotin Rama dhe zonjën Balluku për mbështetjen e tyre, për vizionin e tyre, për ta nxitur përpara këtë projekt kaq të rëndësishëm për politikat energjetike të Shqipërisë në mënyrë që ato të shkojnë në drejtimin e duhur. Nuk është as pak e thjeshtë të zhvillohesh, të krijosh zhvillime të reja në një ambient energjetik kaq kompleks. Dhe kjo kërkon një bashkëpunim shumë të ngushtë me sektorit privat dhe sektorit publik dhe neve kemi parë këtë gjë së bashku me dëshirën e mirë dhe me vizionin për ta bërë këtë gjë të realitet. Herën e fundit kam qenë këtu në tetor, pra para rreth 3 muajsh, kur neve vendosëm dhe nënshkruam një marrëveshje bashkëpunimi të përbashkët me Bashkimin Evropian dhe tani, pas 3 muajsh, neve marrim lejen që na lejon që të angazhohemi në përgatitjen e fazave të fundit të projektit ton. Projekti në fakt është vërtet shumë ambicioz, 600 megawatt në treg, në një treg si Shqipëria. Nuk është pak, nuk është fjalë e vogël. Kur e filluam këtë projekt në vitin 2007, projektet tona të para, projektet e para që neve ka qenë një projekt që neve kemi ndërtuar në Europë me një kapacitet 600 megawatt dhe atëherë konsideroi vërtet shumë projekti i madh. Njerëzit kujtonin se ishim të çmendur. Po, mendonin se edhe të njëjtën gjë menduan disa njerëz kur e anoncuan për herë të parë këtë projekt në Shqipëri, por ja tek jemi sot dhe po bëjmë një progres shumë të mirë dhe për këtë arsye do doja të falenderoja të gjithë palët që janë përfshirë. Projekti, unë e kam filluar këtë punë gati 20 vite më përpara. Para 20 vitesh, isha i ri, dhe fillova ta bëj këtë gjë për arsye mjedisore të them të vërtetën, që të trajtojmë çështjet e ndryshimeve klimatike. Ishte diçka shumë e shtrenjtë, me një kosto shumë të madhe, por atëherë mendoja se vërtet ja vlente. Dhe 5 vite më përpara, ky mjedis energjetik në kontekstin europian, ndaloj së foluri për ndryshimet klimatike. Dhe neve duhet të gjenim një mënyrë shumë të domethënëse për të shkuar drejt pavarësisë energjetike. Dhe tani, 5 vite më vonë, kemi një arsye më shumë që të shkojmë drejt pavarësisë energjike. Janë ndërtuar qendrat e të dhënave, inteligjenca artificiale,
Dhe po bëhet shumë e qartë që pengesa e ardhshme nuk do t'jetë më vetë të dhënat e qendrat e të dhënave, por energjia që do të furnizojë këto të qendrat e të dhënave. Pra, në këtë këndvështrim, neve duhet të ndërtojmë një ekonomi moderne, dhe Shqipëria e ka edhe këtë si mision. Dhe për këtë arsye, neve duhet të kemi një politikë energjetike shumë të shëndetshme. Nuk mund të ndërtoni dot një ekonomi moderne nëse nuk kemi burimet energjetike. Ndaj, në kontekstin shqiptar, kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ashtu siç e tha edhe zonja Balluku, kjo është e rëndësishme edhe në kontekstin evropian, sepse Shqipëria ka një pozicionim unik, është shumë e mirë lidhur me pjesën tjetër të Europës dhe ndaj duhen profile të mirë studiuara të gjenerimit të energjisë elektrike. Dhe kjo është pikërisht ajo që neve shikojmë sot si Europë në një kontekst më të gjerë, e cila duhet të gjeneroj sa më shumë energji elektrike lokale në mënyrë që të shkojë drejt pavarësisë energjetike. Shumë njerëz nuk e kuptojnë këtë gjë për momentin, por besoj fort që njerëzit që ndodhen në këtë sallë e kuptojnë shumë mirë. Në 1 janar të këtij viti, hyri në fuqi taksa e karbonit në Bashkimin Evropian, çka do thotë që të gjitha vendet që nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian dhe që eksportojnë në Bashkimin Evropian, do me të nuk e paguajnë direkte, por do ta paguajnë një ditë. Ndaj, të gjithë prodhuesit e energjisë elektrike, të cilët nuk janë pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian, duhet të paguajnë një taks karboni shumë të madhe, shumë të majme kur eksportojnë, dhe nuk ka të bëjë vetëm me pjesën e energjisë elektrike. Çdo gjë që shkon në këtë ekonomi do të jetë subjekt i taksave të Bashkimit Evropian. Dhe si një nga partnerët më të mëdhenj në tregti, ne e dim që kjo gjë është shumë e rëndësishme, është një barë shumë e rëndë për ekonomitë e rajonit. Dhe Shqipëria është 100% pa taks karboni, çka e vendos Shqipërinë në një pozicion fantastik, sepse vendet si Serbia për shembull do të jenë shumë pak konkurruese, sepse nëse do të eksportoni nga Serbia, atëherë duhet të paguani një taks karboni të majme, nëse nga Shqipëria nuk është nevoja. Ndaj, më vjen shumë mirë dhe jam shumë pozitiv për të ardhmen energjetike të Shqipërisë dhe për të ardhmen ekonomike të Shqipërisë, e cila varet nga këto politika të shëndosha energjetike. Si që thash, investimi ynë është shumë ambicioz, disa njerëz mendonin se u çmendëm, por në momentin që bënim studimin, provuam që ata e kishim gabim, për ne është shumë e rëndësishme. Dhe do doja shumë të falenderoja edhe një herë qeverinë shqiptare, administratën që na kanë ndihmuar në këtë gjë. Për ne është shumë e rëndësishme që të angazhohemi pozitivisht me komunitetet lokale, sepse nuk është thjesht çështja që të vendosim, të bëjmë disa instalime atje. Kemi nevojë për infrastrukturën, kemi përfitimet e drejt për drejta dhe të tërthorta për ekonomi lokale. Ndaj kemi një paketë gjithë përfshirëse. Dhe ne kemi qenë një nga zhvilluesit lider në Europën Juglindore dhe kemi zhvilluar edhe gjithashtu dhe një nga kompanitë më të mëdha të energjetike në Australi. Dhe keni parasysh që komunitetet australiane janë vërtet shumë kërkuese përsa i përket angazhimit dhe kërkesave të tyre, dhe ne sjellim praktikat më të mira, sjellim standardet më të mira. Ashtu siç e kemi bërë në Australi, do t'i sjellim edhe këtu. Dhe kjo është diçka që e bëjmë jo vetëm sepse duam ta bëjmë këtë gjë për komunitetin lokal, por duam ta bëjmë sepse duam që të vendosim stekën e lartë dhe standardet më të larta dhe për pasardhësit tanë, edhe për kompanitë të tjera që do të ndjekin projekte të ngjashme. Ndaj për ta bërë këtë në mënyrën e duhur, do të na duhet një ndërveprim i duhur edhe me qeverinë dhe me autoritetet lokale, dhe për këtë do doja t'ju falenderoja paraprakisht, por sepse kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e projektit. Edhe një herë, do doja të falenderoja ambasadën e Shteteve të Bashkuara
në Shqipëri, e cila ka qenë një mbështetëse shumë e madhe për projektin ton. Siç e dini, kemi partnerët tanë teknologjik siç është Pernova. Në fakt jemi një kompani multindërkombëtare, por që kemi një bazë aksionare amerikane. Ndaj ambasada amerikane në Shqipëri ka qenë një mbështetëse shumë e madhe, shumë e fuqishme për projekte të kësaj natyre. Dhe së fundi, por jo më pak të rëndësishëm, do doja të falenderoja edhe ekipin ton lokal, menaxherin e vendit, i cili ka bërë të mundur të gjithë këtë gjë. Dhe kjo ishte pak a shumë ajo që kisha për të thënë. Premtova që do të flas shkurt, por me sa duket fola pak më gjatë siç e prisja edhe vetë. E megjithatë është një kënaqësi e madhe që jam këtu mes jush, do të bëjmë më të mirën e mundshme që ky projekt kaq ambicioz të bëhet realitet sa më shpejt jetë e mundur. Faleminderit shumë për mbështetjen. Përshëndetje gjithëve. Më vjen shumë mirë që sot këtu ne finalizojmë një përpjekje rreth 2 vjeçare. Një përpjekje e përbashkët me kompaninë e mirënjohur për të gjithë procesin para përgatitor që faktikisht është më i shkurtër se procesi i ndërtimit. Pasi ne shpresojmë që gjithçka të shkojë ashtu si duhet dhe në harkun e 12 muajve pa llogaritur periudhën kur dimri është intensiv. Ky park i madh i energjisë së erës në Tropoj të hyjë në rrjetin e prodhuesve të energjisë rinovueshme në vendin tonë. Duke pasur parasysh eksperiencën e kompanisë, duke pasur parasysh rrugtimin e suksesshëm të kompanisë që siç e patë edhe në hartën e pranisë së saj në Europë ka marshuar në disa vende përpara se të mrinte në Shqipëri, unë kam shumë besim që jo vetëm do të përfitojmë një burim të ri dhe të fuqishëm energjie të rinovueshme, por do të përfitojmë edhe dije të reja dhe do të përfitojmë edhe një vlerë të shtuar në kulturën e punës dhe të veprimit në një sektor kaq strategjik sa sektori energjetik. Në ndërkohë që edhe ky investim shkon në atë drejtim strategjik dhe në rrugën e përmbushjes së atij objektivi të madh strategjik për ta bërë Shqipërinë një vend sovran në prodhimin e energjisë. Ne kemi pasur për një periudhë gjatë një varësi të plotë nga uji, pra nga shiu, dhe në ndërkohë kemi trashëguar një sistem me aq shumë të çara sa që kur na ka munguar shiu, na është dashur të dalim në tregun ndërkombëtar dhe të blejmë sasira të mëdha me çmime të kripura, ndërkohë që kur shiu ka ardhur me shumicë,
kemi parë që shumë nga kjo vlerë potenciale, që është ujë, të derdhet edhe jo vetëm të mos kthehet në energji, po të shkaktoj edhe dëme në njëherë të jashtëzakonshme. Koha kur Shqipëria duhet dalin treg për të blerë energji, po shkon drejt fundit dhe ne do të jemi në kategorinë e atyre jo shumë vendeve që gëzojnë pavarësitë plot kur vjen puna tek prodhimi i kësaj lënde vitale për organizmin e një shteti. Dhe kjo si rezultat i investimeve të bëra gjatë gjithë këtyre viteve, po jo thjesht i investimeve, por i një vizioni, i një programi dhe i një përpjekje të përditshme në drejtim e dur nga ana e Ministrisë së infrastrukturës dhe të energjisë dhe të gjitha ekipeve. Sot, ato që dje ishin në plan në organizmin e shtetit shqiptar, ndërmarrjet e sektorit elektroenergjetik janë pararoj në administrim dhe në mirë funksionimin e tyre. Sot ne kemi një portofol që ka nisur të diversifikohet, pra të balancohet, ku uji sigurisht do të mbetet burimi kryesor i prodhimit, por ku energjia e diellit dhe erës kanë filluar të zënë vendin e tyre, vend që deri në fund të kësaj dekade, pra në Shqipërinë 2030, do të jetë 30%. Dhe me këtë 30%, ne do të kemi plotësisht të garantuar se sistemi ynë do të jetë i vetëmjaftueshëm dhe çdo gjë që do të prodhojmë përtej nevojave tona, do ta eksportojmë, gjë që do të thotë jo më para të hedhura jashtë vendit për të blerë energji, po energji e shitur jashtë vendit për të sjellë më shumë të ardhura për ekonominë, për familjet dhe për të nesërmen e vendit tonë. Ne kemi realizuar në ndërkohë edhe një proces besueshmërie të lartë. Sektori energjetik është sektori i garave të hapura ndërkombëtare dhe një pranie masive të kompanive me reputacion të padiskutueshëm ndërkombëtar në pjesëmarrjen në këto gara. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë ta nënvizoj, me që jemi në një fazë të historisë sonë kur fjala korrupsion është si ato këpucët e modës, që po nuk e nxori njeriu nga goja duket sikur nuk është në modë, që pikërisht në këtë sektor kjo fjalë ka marrë një përgjigje të vazhdueshme, sistematike dhe nuk ka një kompani të vetme, serioze, që ka marrë pjesë në këto gara që të ketë shprehur një rezervë sa do të vogël lidhur me integritetin e garave dhe me proceset e stabilizuara dhe të konsoliduara në këtë sektor. Besoj që të njëjtën dëshmi mund ta japin fare mirë amerikanët që kemi këtu nga ana e sektorit privat, bashkë me të tjerët, sepse jo vetëm që nuk kanë ndeshur
në Tiranë asnjë pengesë kësaj natyre, por përkundrazi e kanë pasur qeverinë në krah në çdo hap, edhe për të kapërcyer dhe pengesa burokratike absurde në nivelin vendor, ku është e mirë kuptueshme, besoj unë, për një bashki të vogël dhe tërësisht të pa mësuar me futjen në teritorin e projekteve të një ariu kaq të madh sa CWP-a, që të kishte edhe ndrojtje, ngurim, rezerva etj. Por sot jemi këtu, i kemi kapërcyer pengesat, dhe ajo që është më e rëndësishme, në ndërkohë kompania ka pasur garancinë e plot nga ana jonë që ky proces do të shkonte deri në fund dhe nuk ka humbur kohë, po është përgatitur me gjithë projektet e zbatimit etj. Dua të theksoj edhe një gjë tjetër që është e rëndësishme, që kompania na ka bërë një përshtypje të veçantë në ndjeshmërinë për mjedisin. Na ka bërë një përshtypje të veçantë në sensin e përgjegjësisë sociale. Pra, qoftë në aspektin e kujdesit për ekuilibrat mjedisor, qoftë në aspektin e vëmendjes për të mbështetur komunitetin, për të mbështetur zhvillimin atje, duke u bërë pjesë në investime për rrugët rurale e kështu me radhë, kjo kompani vërtet ka zënë një vend të merituar në teritorin e respektit tonë, dhe unë jam shumë falënderues, dhe duke parë Shqipon që është atje, që nuk e kam marrë vesh akoma që është, a është shqiptar, a është bulgar, a është amerikan, a është spion, nuk e di, po gjithsesi dua t'i them që është përgjegjësia jote që ta çosh deri në fund atë që juve keni prezantuar si ndjeshmëri për aspektin social të projektit. Dhe në fund fare, duhet të them që sot Shqipëria është në një nivel krejt tjetër, edhe është një Shqipëri krejt tjetër. Unë nuk besoj se një dekadë më parë do ta imagjinonte dot ndokush që Shqipëria do të bëj palë me Emiratet e Bashkuara dhe me Italinë për të ndërtuar një bashkëpunim trilateral në funksion të energjisë në Europë, jo në Shqipëri. Për sa i përket energjisë në Shqipëri, ne jemi me kaq sa kemi në proces dhe me rreth 1500 megawatt të tjera që janë në ndërtim, në proces licencimi, nevojat tona të brendshme për sovranitetin ton ne i kemi të garantuara. Por ne jemi më ambicios se kaq. Dhe kur them për energjinë në Europë, kam parasysh rritjen e kapacitetit këtu në Shqipëri në mënyrë që ne nga një anë të kontribuojmë në sigurinë energjetike të Europës, por nga tjetër të bëjmë edhe ne para për fondin e Republikës Shqipërisë njësoj si tjerët. Dhe jo thjesht mbledhje më e mirë e taksave dhe shpenzim i taksave për të blerë energji jashtë, siç u bë për shumë vite me radhë. Dhe falë kësaj trilaterale, ne do të kemi edhe një avantazh tjetër, shumë të madh. E tha parafolsi im i nderuar, kur foli për krahasimin dhe për avantazhin e Shqipërisë për shembull në raport me Serbinë, që është një ekonomi më e madhe dhe është një treg ku ka investime domethënëse dhe serioze, kur tha që pikërisht pse ne jemi 100% të gjelbër në prodhimin e energjisë, ne nuk kemi barën që t'i paguajmë
të shkuarës taksën e karbonit, e cila në Serbi është shumë më rëndë. Dhe për këtë arsye, kompania dhe kompanit e shikojnë me shumë interes Shqipërinë. Dhe duke u kthyer tek partneriteti trepalësh me Emiratet dhe me Italinë, arsyeja pse Italia dhe Emiratet janë të fokusuar te ky partneritet me ne, nuk është se unë vesh atlete të bardha, por është se Shqipëria ka këtë avantazh që prodhon dhe shet energji të pastër. Vlera e cilës në portofolin energjetik të Europës është shumë e lartë, krahasimisht me energjinë që vjen nga burimet fosile. Ju falenderoj shumë për punën që keni bërë, edhe pa diskutim që ne do të jemi në mbështetjen tuaj deri në fund. Dhe shpresoj shumë që të mbani fjalën për afatet, edhe për interesin tuaj, edhe për tonin, dhe ndërkohë një korrigjim vogël do t'i bëja shefit madh, kur tha që Shqipëria është treg i vogël. Shqipëria është treg i vogël, por Shqipëria është një pikë me një kapacitet më strategjik, sepse dihet ju do të prodhoni këtu nga era dhe do eksportoni. Kështu që tregu juaj është Europa. Apo jo. Se po mos është Shqipëria kaq e rëndësishme potencialisht, kinezët që janë civilizimi më i vjetër edhe tregtarët më të pa diskutueshëm nuk do i kishin vënë syrin dhe s'do e konsiderojnë Shqipërinë si pikën e mjaltit në gjithë Europën. Apo jo. Kështu që duke u bazuar tek mençuria miraveçare e Kinës, edhe duke u bazuar tek eksperienca dhe uria përfitime e Amerikës, ne jemi fiks vendi i dur, me kohën e dur për ju edhe për të gjithë të tjerët që duhet të vinë këtu në këtë treg të vogël për të kapur tregun e madh që është jashtë kufive të këtij vendi të vogël. Shumë faleminderit. Mirë, kemi ndjekur kështu edhe këtë prezantim dhe fjalën e kryeministrit Edi Rama për prezantimin e projektit të parkut eolik të Tropojës. Ne kemi ardhur shumë në fund të Breaking News. Unë ju ftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al për tjera zhvillime në radio në gjeni në frekuenca 105 FM. Në vijim do t'jeni me kolegin Kassandra Pali në hapësirën Shqipëria Sot që ndroni me ABC.